Shumë përshëndetje të dashur miq, jemi edhe sot si çdo ditë tjetër në kuadër të emisionit tuaj të preferuar të pasdites që pa diskutim është emisioni Pastel. Unë shpresoj se gjithë ju keni pasur fundjavë të këndshme, keni kaluar kohë kualitative, meqense në pjesën tjetër të studios po më shohin kaq shumë njerëz që kanë emocion. Unë shpresoj që keni kaluar ditë mirë sot, i keni mbaruar angazhimet. Faleminderit Valon për duart trokitje. Ju kam thënë që ditët e preferuara të Valonit janë sa herë që unë jam në emision, nuk e di pse se kuptoj këtë gjë. Po kur i them hajde edhe ti në emision me mua bashkan gjithë, nuk heziton, domethënë refuzon, nuk e di pse. Sot në këtë epizod të dashur miq do flasim për artin, në fakt edhe në pjesën e parë edhe në pjesët tjera të këtij epizodi. Pjesa e parë, fokusi i temës së sotme do jetë simpoziumi i 7 ndërkombëtar i artit Struga 2022, sigurisht për të folur gjëra gjatë në lidhje me organizimin e këtij edicioni të 7 që po vjen së shpejti, në fakt nis nga data 24 deri në 28 qershor. Me ne në studio do jetë Uta Hoxha Imeri, e cila ka rolin e kuratore. Kemi Akime Nasufi Rexhepi, koordinatore, gjithashtu Burhan Ahmeti, cili është themelues dhe drejtues i shoqatës për art dhe kulturë Cilindart. Në fakt është kjo shoqatë e cila bën organizimin e këtij aktiviteti ndërkombëtar. Kështu që ju ftohet na bashkangjiteni dhe të nisim bisedën. Mirë se vjen te Uta, kënaqësi të kemi sot në studio. Përshëndetje, përshëndetje Burhan, mirë se vjen. Ju falenderoj fillimisht që ndani me ne këtë ekskluzivitet sepse është hera parë që për këtë edicion të ri, edicion të 7, do na tregoni gjithçka në fakt në lidhje me përgatitjet të cilat po bëhen dhe besoj që afruar drejt fundit, ë? Po, po, nga pak, po afruemi fundit. Faleminderit për ftesën. Janë ditët e fundita që janë ma në tension me punët e fundita, përgatitjet e fundita. Po, si zakonisht, në çdo organizim janë këto siklete të lezeqme, të thomë, që vjenën puna deri në atë përfundimin e bukur. Ashtu. Duhet t'i drejtojmë Burhanit, na e tregoj në fakt, para se të nisim dhe të flasim për këtë edicion të 7, na e tregoj rrugtimin gjatë këtyre 6 viteve, sa ka qenë rrugtimi vështirë, sa ka qenë rrugtimi bukur këtu, meqense keni sjell emra të njohur nga vende të ndryshme të botës në fushën e artit, të cilët vinë dhe frymëzohen nga bukuria e Strugës. Si kanë qenë këto 6 vite për ju, Burhan? Fillimisht në emër të Këshillit Organizativ, ju falenderojmë për ftesën dhe për krahjen mediale. Bëhet fjalë pra si vjet për edicionin e 7, si që theksuat edhe ju, të simpoziumin ndërkombëtar të artit. E zgjodhëm Strugën, mu pikrisht, sepse në Strug mungonin aktivitetet e këtila, konkretisht aktivitetet e artit figurativ. Me qenë se gjithë shteti, dhe më thënë, me gjithë arsenalin e mundshëm edhe financiar është koncentru viteve të fundit, dekadeve të fundit në Ohër, kështu që u zbe puna e Strugës, fillimi ishte i vështirë, me që me forcat tona munduam që të themelojmë një aktivitet ndërkombëtar, pasi që Struga e meriton një gjë të tillë, e ka edhe infrastrukturën, edhe populata është e ngritur, e kulturuar, më thënë edhe ka përvoj dhe mirë pret njerës të tilë ndërkomtar. Konkretisht me këte aktivitet që e filluam qysh para 7 vitesh, më thënë, edhe deri më sot, ka evoluar fatmirësisht dhe po esë shumë mirë, pasi që viteve të fundit ka shumë artistë të cilët para kohe, më thënë, na kontaktojnë dhe duan që të marim pjesë. Falë këtyre kolegëve të mrekullueshëm edhe të tjerëve të cilët nuk janë për momentin këtu, thënë me Teuta, Imeri Hoxhën, me Akimen, me Verimin, me Beratin, gjatë gjithë kohës kemi qenë bashkë, edhe i kemi kapërcy, si me thënë, edhe do vështirësi tjera, cilat vështirësi dihet më të mëdha janë ato financiare, mirë po bashkarisht ja kemi dalë, pasi që qëllimi ka qenë i pastër që të bëjmë një aktivitet, paktën ta gjallërojmë atë qytet tonin edhe me t'i japim një promovim, do të thëja, ndërkombëtar, pasi që çdo artist i huaj kur vin, çdo artist gati se ka me mira miq edhe shok, kur i postojnë fotografit nga ato bukuritë e ralla që i ka Struga. Kjo është një promovim, besoj shumë edhe mirë. Promovohet, mirë po fatkeqësisht kemi përkraje jo shumë mirë financiare, po me kalimin e kohës shpesoj do t'ja dalim edhe atë. Edhe në shpesëm, në këtë pjesë do ndalemi pak më vonë, duhet ta nisim pak me pozitivitet, pak më bukurë, me qenë se një pjesë të vështirë dhe një rol mjaft të rëndësishëm në fakt në realizimin e këtij aktiviteti, kanë Teuta dhe Akimja, në e toni si kanë qenë për ju këto 6 vite, besoj pjesë e organizimit, me qenë se të jesh kuratori, bie që të merresh me organizimin, të koordinoni gjitha gjërat, cila ka qenë pjesa më e bukur dhe pjesa më e vështirë temi gjatë këtij rrugtimi 6 vjeçar për ju?
Më mbje pak më vonë të flas për këtë periudhë. Okay. Para pandemisë. Në gjithë se si na e tregon normal jam kyç pak më vonë sa i. Që nga koha kur ju jeni kyçur. Sigurisht që aktivitetet të tilla i kanë mungu shumë më herët strugës. Edhe bashkë me Teutën ndjehemi shumë të kënaqura nga ana e kolegëve tjerë të cilët zgjodhin qytetin tonë që të jetë pjesë e kulturës dhe artit në përgjithësi, edhe pse më herët kishte aktivitete të tilla, por jo aktivitete artistike sikurse që janë këto 7 vitet e fundit nëpërmjet Cilindartit dhe nëpërmjet kolegut tonë Burhanit, i cili na i mundsoi edhe neve pagës si dy strugare, besoj e dini edhe përgjithësi e më të madhe. Sigurisht, përgjithësia, jo së është më e madhe, ne dhe tash nuk jetojmë të dyja të jemi që jemi largu nga struga, por në fakt për sëri e ndje maqë afer, sa që mundohemi që maksimumi mikpritja gjithë shka tjetë në regullë sa i përket qytetit tonë. Është Teuta shumë e organizuar në fakt dhe shumë e angazhuar edhe në shumë pjesë tjera, tashmë e dim sepse është shumë shpesh pjesë e aktiviteteve të cilat realizohen në vendin tonë. Konkretisht për këtë simpozium, Teuta, sa ka qenë e vështirë për ty, cilat kanë qenë momentet më të mira, cilat kanë qenë momentet më të veçanta, meqense besoj ke një rol kyç dhe të rëndësishëm në këtë aktivitet. Domethënë të gjithë që jemi pjesëmarrës, domethënë si staf të themi, se cili e kemi atë punën tonë përgjegjësinë që e kemi, domethënë që edhe pse neve jemi në fillim të këtij simpoziumi, neve e bëjmë planin edhe për vitin e ardhshëm se si do të jetë. Domethënë secili i ndajmë ato angazhimet tona. Është një kënaqësi e veçantë tjetër përveç sa asaj që jemi një staf edhe me një profesionist. Që nga Burhani, Presresha Yıldız, Verimi, Hakimia, Berati, do më thënë, janë të gjithë artistë që janë sot me emër dhe me një CV mbrapa vetes, që kanë dalë jashtë kufive të Maqedonisë. Kanë pa ma tepër dhe shdo, se sa erë që shkojmë po, sa erë që shkojmë dikundi po në për simpozjume jashtë vendit, neve shofim atë matë mirën, ta marim të mundemi, ta vjedhim në pozitivitet, për ta sjellur një risi diçka për vendin tonë. Strugës i ka munguar një aktivitet i tillë, do të thonë deri në një kohë, se jemi mësuar me mbrëmjet e poezisë, ma është bë diçka që është çdo vit, edhe e dim që gjithë bota vjenan për mbrëmjet e poezisë. Këngë e hosht për ansamblet, do të thonë edhe lëmia jonë e artit ka nevojë dhe më thënë të promovohet në strukë. Njërzit janë të eqëm për këtë gjë. Edhe kemi atë shumë vizitor gjitha tyre ditve që punohet në hapsirat rreth liçenit, në hapsirat e hotelit, dhe më thënë tërkohen punohet edhe vinë edhe turist, edhe të vendit që na njofin, që vinë edhe njoftojnë artistët, që ka edhe shitje pre aty, ka kontakte të reja, më ndej është një gje e mirë që bojnë kontakte edhe nëse nuk nifen aty ka artist që njoftohen edhe që bojnë atë shkuarje në ardhe, shkëmbimin e për ekspozitave. Jo, kemi edhe ftesave, bashkëpunimeve që i bëjmë njeri me tjetrin për ekspozita personale apo kolektive. Më thënë është diçka shumë e bukur. Për krahjen e kemi pas prej struganëve, çdo herë janë dyert e hapura, shpresoj që edhe si vjet do të jenë dyert e hapura. Si tha Akimia, ne si strugane e ndjejmë një përgjegjësi më të madhe që të jemi sa më mikpritës. Shëse edhe ky vit jeti i mbarë dhe i bukur, po gjithashtu edhe i suksesshëm. Tani do kalojmë pikërisht te ky edicion i 7. Këtë vit që do fillojë nga data 24 deri më data 29, ku do të jetë edhe ekspozita apo jo. Deri ku janë përgatitjet, meqense vitin e kaluar nga informacionet që kanë qenë pjesëmarrës 12 vende të ndryshme të botës, artistë shumë të njohur ndërkombëtarisht. Po këtë vit, si po shkon organizimi, sa vende pjesëmarrëse do jenë, sa artist, do jenë pjesë simpoziumit e kështu me radhë. Po, si vjet, kemi përparësi pasi që ato masat e COVID-it janë liruar, pak sa kufijt janë hapur. Ndikoj shumë pozitivisht, shumica artistëve mezi prisnin që të ndodhte ndonjë aktivitet i këtill, pasi që ishin mbyllur, kuptohet, të gjithë ishin mbyllur diku rreth 2 vite, nuk lëviznim dot.
Kështu që si vjet na e kanë konfirmuar deri tani diku artist nga 17 shtete të botës. Okay. Diku 30 artist janë pjesëmarrës, do të jenë pjesëmarrës si dhe stafi organizativ dhe artistët lokal vendas. Do të thonë çdo herë nuk e kemi anashkaluar, ju kemi dhënë përparësi. Qofshin ato artistët e rinj ose student, do të thonë i kemi ftuar, i kemi ofruar, paktën qëllimi i këtij aktiviteti është që t'i stimulojmë edhe të rinjët që të vazhdojmë pastaj të, si më thënë, të inspirohen nga ato artistë të mëdhenj, të cilët kanë pas rastin deri tani që kanë ardhur, që kanë marrë pjesë, që të shohin, që të shkëmbejnë ide, teknika, mënyrat organizative e kështu me radhë, edhe pastaj të vazhdojnë ato bashkëpunime edhe më tej me ato artistë. Kështu që si vjet presin të vinë fal kolegëve pasi që çdo koleg nga këshilli organizativ ka propozuar artist, presim si vjet të vinë artist nga Korea e Jugut, nga Izraeli, nga Amerika, nga Londra, kjo është diçka shumë e Belgjike, Danimarke, prej Polonie, nga shtetet ballkanike gjithashtu kemi pjesëmarrës, Malizi, Shqipëria, Kosova, Serbia, Turqia dhe shumë vende tjera. Kështu që përparësia e këtij simpoziumi është që çdo vit të vinë artistë të tjerë, jo të përsëritur, të përsëritur. Kjo është edhe e bukur, besoj, e simpoziumit, apo jo? Po, mirë po, edhe pse kemi patur raste kur shumica që kanë marrë pjesë duan edhe sërish të vinë, ju pëlqen. Ndoshta mund të si mysafir, ë, të jepë pjesë simpoziumit. Ju japim mundësi që të ta shijojnë fakte aktivitete dhe strugën si qytet i mysafirëve, do të thoja. Kështu që presim edhe shpresoj të ja kalojmë mirë, deri tani me përgatitjet jemi gati, ato materialet propaganduese, do të thoja, veç që i kemi bërë gati, presim çdo moment, do të thonë, të afrohen ato ditë, edhe i presim edhe artistët, shumica i kanë bërë ato biletat i kanë pre, për të ardhur. Kemi ne si organizator. Gjithë artistët do qëndrojnë që nga fillimi i aktivitetit deri në fund, deri në ekspozitë, me qenë se sigurisht do jetë nata finale. Kemi obligim si organizator t'i presim ato që vinë nga larg, t'i presim në aeroport, pastaj t'i përcjellim sërish. Edhe, do më thënë, kjo është ajo mënyra jonë organizative që mos ndjetë, sidomos për ato tuaj që vinë me mira kilometra, do më thënë, luftojmë për të ardhur këtu, në një vend që do shta edhe nuk gjindet let në artë. Besoj vinë edhe për herë të parë, do shta shumë nga ata në Maqedoni. Shumë ca pa. Sidomos nga Korea, kemi pasur rast vitet e kaluara, kanë ardhur nga India, nga Australia. Kanë ardhur, me mira euro kanë paguar bileta. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Paktën ne me ato, me modestin tonë, me atë mikpriqjen tonë, jemi munduar në maksimum fal kolegeve dhe kolegëve të tjerë dhe kuptohet struganve. Çdo herë gjatë gjithë simpoziumeve, domethënë na kanë ofruar darka të ndryshme, pastaj mbas darkave dhe ndeje të ndryshme kanë organizuar gjithçka që të kalojnë sa më mirë ato artistë pjesëmarrës. Ashtu. Po përveç artistëve, të cilët do vinë jashtë kufijve të Maqedonisë, besoj do kemi edhe artistë venda si qëndrojnë me këtë pjesë. Po patjetër, patjetër do të ketë. Do të jenë artistët pjesëmarrës të vendas. Ne më shumë i lëm kështu që të jenë atyre ditë surprizë ditat e fundit, a? Patjetër, domethënë ato të vendit do të jenë si strugant edhe nga artistët vendas. Kemi interesim të madh, jemi të kënaqur bile do njërë, aq jemi edhe në sikli që nuk mundemi t'i ndajmë, po kështu që çdo vit shumë mirë që po shumë mirë që kemi nevojë ne çdo vit ta mbajmë simpoziumin edhe të kemi ti përfshim të gjithë kolegët një herit të vendit ton flas jo vetëm për strukën po komplet Maqedonin nga gjitha qytetet domethënë prej në Shkup, Tetov, Gostivare, Veles, Prilep, Kumanov, domethënë të gjithë kufiret afër Shqipëri, Kosovë. Gjithsesi, pa tjetër, ato do t'jenë. Do më thënë, Mali i Zi, njerë ne ta bëjmë dhe në një bashkim këshu të trojeve. Edhe mandej, do më thënë, misafirët nga jashtë. Po.
jashtë Kosovës, Balkanit. Është një fenomen që ndoshta pak të të rritë, se dhëmë, kanë aqëtu vullnet që të vinë, të shofin edhe duan vetë mandej japin për çdo vit, a duhet t'ju ndihmojmë, nuk kemi nevoj të marim pjesë, vetëm t'ju ndihmojmë temi si pjesë e stafit. Ajo është një kënaqësi e veçantë për të gjithë neve që nuk ezitojnë që të ndihmojnë në këtë aspekt. Me qenë se të uta në fillim e përmendi që sigurisht nga përfundimi i aktivitetit shembull të vitit kaluar, me njerë nisim përgatitjet për edicionin e radhës. Besoj përgatitjet tuaja ka nisur shumë më herët, edhe komunikimi dhe sigurisht kontaktet të cilat ju andash që ti realizoni sigurisht me artistet e huaj. Si është zhvilluar kjo pjesë, i keni ndarë, i keni selektuar para prakisht artistet e huaj të cilat do t'i kontaktoni, si e bëni këtë pjesën e selektimit? Me qenë se tha që ka shumë artistet cilat që prejnë interes të vinë, mirë për ju zakonisht selektoni një numër të caktuar dhe të tjera t'i leni për vitet tjera. Para prakisht e tha dhe Burhani, zakonisht ne punojmë si ekip. Dhe më thënë, endani, keni nga një listë. Propozojmë. Ka propozime, pa. Dhe vendosim pastaj kush do jetë pjesë këti viti ose vitin e arshëm e kështu me radhë. Gjithë shka që bëjmë në mënyrë të përbashkët. Po, e ta që ftesat janë pranuar me një herë dhe me shumë dashuri, me shumë gatishmëri nga ana e artistëve. Sigurisht, si vjet me një herë u pranuan ftesat normal. Dhe shihet edhe nga fakti që do ketë më tepër vende pjesëmarrëse. Edhe u konfirmuan, shumë shpejt u konfirmuan. Po, ajo ishte pak më si shkaku që edhe ndoshta edhe pandemia e bëri atë pjesën. Pastaj normal kishim edhe bile mendonim se do bëhet numri pak më i madh, por faktikisht do thot me selektime me këto tjera që i zgjodhëm bashk, do thot aty vendosëm edhe i zgjodhëm disa për këtë vit. Pastaj për vitin tjetër automatikisht kaloi vitin tjetër edhe pse shumica kanë pas shpreh dëshirë shumë, Burhani e din më mirë këtë. Do thot gjithsesi duhet të presim deri vitin tjetër. Ashtu. E tha mirë edhe Teuta që të kemi sa më shumë artistë dhe një gjatësia e aktivitetit të tjetër, domethënë të ketë më tepër realizim. Po të ndalemi pak te pjesa e financave, meqense e nisi ti, po është tani koha që të flasim për këtë pjesë, meqense të vinë një numër kaq i madh artistëve nga e gjithë bota, çështja e akomodimit, ushqimit, gjithçka, besoj është pjesë e aktivitetit tuaj. Si realizohet, sa keni pasur mbështetje nga ajo që pash, keni mbështetje nga Ministria e Kulturës? Për si vjet, fatkeqësisht, jo. Si qëndroni, jo. Në fakt nuk aplikuam pasi që çdo vit, do në thënë, jo se nuk në kam përkraur, mirë po me do suma qesharake. Kështu që edhe paramendoj edhe që deri tani nuk e kam pagu edhe pjesën përqindjen, një përqindjet nga edicioni kaluar. Do në thënë, atë shumë më ngarkes psikologjike me dokumentacione, kështu që vendosëm si mjetë mos konkurojmë se më te për telashe. Në dalin me 100.000 denarë, do në thënë, bësh një aktivitet ndërkomtarë nga 17 shtetet botës vinë artistë, thëmë vetëm për materiale nuk mjaftën. Ato mjete, a lene më për transportin, akomodimin, e ushqimin, e këshu me ratë. Po si doja bëni këtë vit me akomodimin, me pjesën organizatë? Me falë kolegve, këshu edhe miqve, donatorve, më thënë, si gjitho vit si kemi patur, më thënë, janë shprehur të gashëm shumica që të nëndimojnë. Kush me mjetët financiare, kush me dreka darka, me materiale pune. Edhe shpresoj edhe si vjet doja dalim, si kur vitet e kaluara. Po për vitin e arshëm si keni planet? Mendoni të aplikoni sërisht? Po, kuptohet, do aplikojmë, kuptohet, mirë po për si vjet tash ashtu e vendosëm mos konkuronim. Për dalim nga aktivitetet tjera doja të shtoj si detaj. Ky simpozium dalon nga aktivitetet tjera që bëhen, pasi që ka tre pjesë, dhe më thënë datë në tre pjesë. Pjesa e parë është pjesa teorike, ku në pjesën teorike gjithë artistët pjesëmarës, organizojmë një lojë tryeze, si që shihet edhe në prapa skenë. Po, në fakt vazhdimisht pushojmë kjo nga edicionet e galuara. Bëjmë një pjesë
teorike ku prezentohet çdo artist pjesëmarrës, e prezanton artin e vet si dhe artin nga ai shteti nga i cili vjen. Në këtë mënyrë bëhet besoj edhe njoftimi mes artistëve. Edhe pastaj shkëmbejm ide edhe në fund japim konkluzione, për shembull për të bërë ndonjë ndryshim të mundshëm për të shtuar një diçka të mirë për të mirën e gjithë komunitetit të artistëve në botë, domethënë. Rrisit ato mirësit nga një shtet që i ndëgjojmë ose që i shohim, mundohemi t'i aplikojmë edhe në vendet tjera, të paktën edhe këtu. Pastaj pjesa tjetër është pjesa praktike, ku gjithë artistët fillojnë çdo kush në mënyrat e veta me teknikat e tyre. Mundohemi që inspirim kryesor duhet ta kenë strugën, bukurinë që janë. Po fillimisht i vizitojnë ato lokacionet turistike, kjo bëhet paraprakisht, para se të nisë realizimin. Objektet e kulturës, do të thonë muzeet e ndryshme, bukuritë natyrore që na i ofron. Çi ka me bollëk struga në fakt. Po, edhe rethina. Jemi shumë e pastër. Pastaj e kanë më lehtë. Është gjetur që heti. Nga inspirim, domethënë ato atë inspirim e shfaqin e prezantojnë në Telajo, kush në me teknikat e akrilikut, disa me vaj, disa kemi gjëvit... Pra, metoda të ndryshme, se cili artë ndryshme do të përdojnë. Teknik, edhe zakonisht e praktikojmë dikush që përdojnë në një teknik më të veçantë, organizojmë aty për aty edhe si punëtori, për që të tjerët mund të shohin edhe misafirët si nga jashtë, po mund të shohin procesin e realizimit të një vepre. Kemi pas edhe skulptur, mozaik. Po, edhe si vjet do të vijë një skulptor nga Belgjika, më thënë i përzim teknikat jo dominojnë vetëm piktor, kështu që dikush me një teknikë tjetër, dikush me teknikë tjetër, që të jetë pak më. Besoj kjo është një mundësi e mrekullueshme për artistët e ri, ata të cilët ndoshta janë duke studiuar ose thjesht të vinë të bëjnë pjesë simpoziumi dhe të shohin mënyrën se si realizohen nga profesionist apo jo këto teknika, këto metoda. Gjithashtu edhe performanca artistike kemi organizuar disa artistë që janë pak më ekspresiv, do thënë shëtitoren përreth Drinit. Kemi organizuar gati si çdo vit, e kemi praktikuar, dikush në performancë artistike pikturon drejt pas drejti turistët, kalimtarët e rastit, do të thonë shohin, mund ta shijojnë. Një atraksion, një vepër se si realizohet procesi një vepre aty drejt pas drejti me masi bukur monumentale, do thojmë. Edhe me grafika e kemi realizuar një vjet ekspozit me grafika. Një pjesë koleksionit nga Stambolli, më thënë artist pjesëmarrës, e solën, po. Ishte dy ekspozita. Ka aktivitete shumë e vlerë, do më thënë, pre artistve që janë me vlerë në barë botën, po edhe muralin e kemi në stru, po. Kemi edhe mural, do më thënë, komplet artin figurativ, mundohemi të aprekim në gjdo që është nga pagës, është do të cepë nga pagës, që të lëmë, po, të lëmë një shenjë për strugën që ka edhe loj tjetër të artit. Okay. Jo vetëm, po. E daloj këtë. Atër në fund, nga gjithë kjo që u tha, dua nga të uta dhe Akimi atë në thoni, cilat janë pritshmërit tuaja nga ky edicion i 7. Çfarë mendoni që do të bëjë të daloj nga edicionet e kaluara? Si çdo vit normal. S'do ket mask. Po, në pak. Ky është fakti në mënyrë që duhet ta kemi parasysh. Po shumë duhet faktikisht të përmendet. Do thotë ajo që do e bëj pak më interesante, do jemi pak më të lirë se këto 3 vitet e fundit. Sigurisht që lëshmëria e artistëve të ndryshëm, kulturave të ndryshme, do thotë ajo çka i nevojitet vetë qytetit të Strugës, njerëzve të Strugës, do filloj edhe sezoni turistik, sigurisht që aty do kemi edhe turist, por edhe vendas do vinë edhe gurbeqarët në atë ko. Dhe sigurisht kjo do tjetë një risi për të gjithë, sidomos në atë hapjen e ose shpalosjen e arteve të ndryshme që nga Korea, New Yorku, Belgjika e kështu me radhë, që të shojnë, do kenë mundësi, do të thotë, struganët të shojnë, edhe pse thamë edhe më herët, kjo është një piesë artistike në të cilën fakt Strugës i ka munguar. Ne mundohemi çdo herë që të sjellim mirësi, jo vetëm një lloj të artit ta dërgojmë deri në Strugë, por disa lloje, do të thotë, disa teknika, disa lloje të artit të cilat në fakt... Të ndërthurura në një simpozim. Të cilat në fakt shumica njerëzve nuk i njohin, se ne tash nëse flasim në përgjithësi, jemi pak më lartë në kulturën artistike, do me thonë në artin figurativ,
Por sa i përket qytetit të Strugës, në fakt mendoj se edhe bukuritë që i përmban vetë Struga e bëjnë këto pak më atraktive, tash pak më herët jemi me fat që kemi zgjedhur Strugën. Në fakt Burhani ka qenë pak iniciator më shumë të tjetë kjo pjesa artistike ande. Por me fat janë edhe struganët, të cilët në fakt mësojnë shumë nga kultura artit figurativ, si që përmendëm me teknikat të ndryshme, që do i shpallosin artistët nga vendet të ndryshme në botërorë. Ashtu. Mua më mbetet vetëm t'ju falenderoj në fakt që na dat këtë ekskluzivitet dhe që ndam bashkë me shikuesit e emisionit Pastel detajet e fundit të organizimit të edicionit të 7 që do vje shumë shpejt dhe unë sigurisht ju premtoj që në një nga ditë do na e thoni ju se kur e konsiderojmë më të rëndësishme, do udhtojmë deri në Strug dhe patjetër do jemi pjesë e procesit punues dhe do ta shijojmë me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit. Atër nga kjo pjesë e parë më dashur, është koha që të shkëputemi për të ndjekur vetëm pak minuta marketing dhe pas pak vjen edhe pjesa e dytë që është po aqë bukur sa edhe pjesa e parë, që mos u ndani nga ekrani televizionit 21.